Avokati Toma Filla vlerësoi sot se njoftimi i avokatit të Prishtinës Tom Gashi që po përgatit një proces gjyqësor civil kundër ish raportuesit të Këshillit të Evropës Dick Marty dhe ish prokurorës së gjykatës së Hagës Carla Del Ponte dhe ish shefit të zyrës për persona të zhdukur dhe forenzike së Unmikut Jose Pablo Baraibar është vetëm një përpjekje për të treguar patriotizëm të madh para publikut dhe politikanëve të Kosovës. Unë madje nuk do të komentoja pretendimet e ti se raporti Dick Martit është i rrem. Kuj do t'ja padis dhe kë do t'a padis, shpalja ati e padis është ndoshta e një natyre politike për të treguar patriotizimin e ti të rrem, ka shumë shembuj të til në Kosovë dhe në Kroaci, tha Filla për portalin Kosova Online. Si pas ti, Gashi është i vedishëm për faktin se një proces i til gjyqësor nuk bazohet në parimet juridike dhe se nuk ka asgjë në të, e gjitha është thjesht një shaka dhe një komedi, tha Filla. Bordi Ekzekutivi i Akademisë dhe Shkencave dhe Arteve të Serbisë mbështeti të martën kryetarin e Akademisë Vladimir Kostić duke vlerësuar se është e papërshtatshme të thuhet nëse Kosova dhe Metohija është pjesë e Serbisë dhe ka mbështetur të drejtën e secili antari për të shprehur mendimin personal për tema të rëndësishme. Kjo është mënyra se si Akademia Shkencës dhe Arteve të Serbisë ju përgjigjë iniciativës akademikut Matija Bečković për të deklaruar antarët në lidhje me deklaratën e Kostićit. Në këtë moment e vetëmbja mençuri politike është se si të largohemi nga Kosova me elementet të dignitetit, sepse nuk është as de facto dhe as de jure në duart e Serbisë. Akademiku Matija Bečković komentoi se njoftimi i bordit ekzekutiv konkludon se vetëm ata kanë të drejtë për mendimin e tyre. Ajo që thash në seancën e departamentit të gjuhës dhe letërsisë para se të arrinë në publik nuk duket të përmbushet mundësitë procedurale në vetë shtëpinë. Ata që bëjnë një pyetje të thjeshtë respektohet nga ata që ishin plot energji në Partinë Komuniste deri në fund të saj, tha Bečković për Novosti. Nëse dialogu politik midis Beogradit dhe Prishtinës zhvillohet vetëm për statusin dhe atë që pritet nga Serbia për të njohur pavarësinë e Kosovës, një dialog i tillë nuk do të ketë sukses, tha kryetaria e Qendrës për Politikë të Jashtme Suzana Grubješić në një intervistë për Kosova Online. Kjo nuk është e mundur, tha Grubješić dhe vuri në dukje se pa qitur bashkinë e komunave serbe në rend të ditës, nuk ka kuptim të tepruar për të vazhduar dialogun megjithëse Beogradi është i gatshëm të ulet në tryezin e bisedimeve në çdo moment. Kishte negociator të ndryshëm nga palët europiane Prishtina dhe Beogradi, por kur vendosin vijen pas 10 vitash, rezultatet janë akoma modeste, tha Grubješić dhe theksoi se fakti që Bashkia Europiane beson se negociatat dhan rezultatet e shkëlqyera nuk është e vërtetë deri në fund sepse situata reale tregon se ka ende shumë për të bërë për të normalizuar marrëdhëniet midis Beogradit dhe Prishtinës. Prokuroria Speciale e Kosovës arrestoi dy persona për shpërdorim detyre gjatë zgjedhjeve dhënien dhe marrjet e rushvetit në lidhje me votimin, raporton Ekonomia Online. Sipas njoftimit, prokurori do të kërkojë paraburgim për ta sot. Lajmi u publikua dje tashmë nga policia e Kosovës që arrestoi Arber Krasniqin, një i dyshuar në aferën e blerjes së votave në favor të Meliza Haradina i Stubla. Kryetari Degës e Lijes Demokratike të Kosovës në Gjilan Lutfi Hasiri do të shpall kandidaturën e tij për kryetar të partisë sot, transmeton Gazeta Express. Hasiri do të kandidojë për postin e udhëheqësit i cili do të zgjidhet në asamblen zgjedhore të partisë me 14 mars, njoftoi Dega LDK-s nga Gjilani. Lidhja Demokratike e Kosovës deri më tani ka konfirmuar 3 kandidatura për president të partisë, përveç Hazirit, kandidat janë Anton Çuni dhe Ljumir Abdigjiku. Kryetari i Prishtinës Shpend Ahmeti reagoi pas një numri të madh të vdekjeve dhe raste të reja të infeksionit me koronavirus në Kosovë ditët e fundit dhe i lidhi ato me tubimet e partive. Ahmeti pyeti në Facebook nëse politikanët do të mbanin barrën e përgjegjësisë ose se paku do të kërkonin falje nga qytetarët dhe kujtoi se vetëm një ditë kishte 14 vdekje në Kosovë si rezultat i koronavirusit.
Doza e dytë e vaksinës së koronavirusit u mor sot në qendrën e vaksinimit në Rash, në mesin e qytetarëve të shumë ishte edhe nën kryetari i listës serbe Igor Simić, i cili u bëri thirrje qytetarëve të Kosovës që të përdorin mundësinë e vaksinimit të siguruar nga shteti i Serbisë. Simić tha se fal përpjekjeve të presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, qeverisë serbe dhe drejtorit të zyres për Kosovë dhe Metohi Petar Petković, populli serb në Kosovë dhe Metohi u mëdësua të zgjedh vaksinën që dëshiron të merë në një nga pikat e vaksinimit në Rashk, kur u Shumli dhe Bujanovës. Moti sot deri në fund të ditës në pjesën qendrore dhe jugore lartësia mbulesës së borës do të rritet nga 5 deri në 10 cm dhe në zonat malore deri në 15 cm. Në pjesët e tjera, ndërprerja rreshjeve dhe kthjellimi i pjesëshëm i motit, temperatura do të jetë nga 1 deri në 7 gradë Celsius.